Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Dersën e kalum të Akide El Uasitije folëm për temën e cila është rreth rëndësisë së sunetit. Edhe e shpjeguam që suneti është në të njëjtin nivel sikur se Kurani sa i përket marrjes së dijes dhe çështjeve të akides, të besimit apo çështjeve të dispozitave. Edhe i shpjegum disa mesele tjera të rëndësishme që kanë të bëjnë me sunetin. Pastaj autori thot, pasi që e sqaron kët, thot wa ma wasafa ar-rasulu bihi rabbahu azza wa jalla min al-ahadith as-sihah allati tatalaqaha ahlu al-ma'rifati bil-qabul wajaba al-iman biha kadhalik. Thot me ato cilësi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përshkruar apo ka cilësuar Zotin e tij, dhe që kanë ardhur në hadithe sahiha, cilat dietarët që e njohin këtë shkencë, për shkencën e haditheve i pranojnë, atëherë thotë është gjithashtu obligim të besohet në këto hadithe. Pra është obligim të besohet në këto hadithe, ashtu siç është obligim të besohet në tekstet e Kuranit, cilat flasin rreth emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith sahih thot: "Ala inni utitu al-kitaba wa mithluhu ma'ahu." Ka thënë vëni re, mua më është dhënë Kurani dhe më është dhënë diçka e ngjashme me ta. Pra suneti, ashtu siç më është shpall Kurani, ashtu më është shpall edhe suneti. Thot ala yushiku rajulun shab'anu ala arikatihi. Thot është afru koha kur një burr, një njeri i cili është i ngopur, është edhe i mbështetur në shtratin e tij apo në koltukun e tij, do të thot yaqulu aleikum bi hadha al-Quran. Do t'ju thot njerëzve, merrni vetëm atë që e gjeni në këtë Kur'an, asgjë më shumë. Fa ma wajadtum fihi min halalin fa ahilluh. Atë që e gjeni në këtë Kur'an halal dhe jo llogaritni si halal. Wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuh. Atë që e gjeni në Kur'an që është haram, edhe jo konsideroni që është haram. Po këtë hadith e transmeton Abu Daudi, Tirmidhiu, Ibn Majah dhe Ahmed edhe tjerë në librat e sunetit, dhe është hadith i njohur, pasi që flan këtë çështje. Pra atë që e ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është sikurse atë që e ka ndaluar Allahu, dhe atë që e ka lejuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është sikurse atë që e ka lejuar Allahu subhanahu wa taala. Ngjashëm themi edhe atë për cilat na ka njoftuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Është ngjashëm atë që na ka njoftuar për to Allahu subhanahu wa taala. Nga se gjitha këto çështje pavarësisht po janë lajme që kanë ardhur prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo janë dispozita, po urdhëresa dhe ndalesa, sa i përket aspektet të folurit, po janë shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam asnjë gjë nuk e ka sjell prej vetes tina, e gjërave apo çështjeve që kanë të bëjnë me fenë e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj nëse refuzohet edhe nuk pranohen fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë kjo i bie, pra kuptimi i saj është që edhe shpallja me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të refuzohet. Prandaj çdo gjë me cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar Allahun, po pe atributeve dhe cilësive, është obligim të besohet. Mirë, po autori po thot me dy kushte. E para po thot që hadithi të jetë i saktë, edhe e dyta që këtë hadith ta pranojnë ata cilët kanë njohuri për këtë shkencë. Disa dietarë, siç është rasti me Sheikh Uthaymin në Allahu mëshiroft, thotë që qëllimi i autorit me këto fjalë nuk kanë qenë mi përmend kushtet, po që hadithi të jetë i saktë edhe të jetë i pranuar. Po kjo cilësia që ka ardhur të jetë i pranuar te dietarët e shkencës së hadithit apo që kanë njohuri për këtë shkencë, thotë është cilësi, arabisht e thonë sifa kashife, cilësi zbuluese, jo cilësi kurzuese. Ka se thotë është e pamundur që një hadith të jetë i saktë e që dietarët e hadithit mos ta pranojnë ato. Po thjesht këto autori Allahu mëshof po don me shpjeguu, me sqaru, do të thotë që hadithet e sakta janë të pranuara gjithsesi prej dietarëve të shkencës së hadithit. Edhe pse
do në shehu e pranon që ka hadithe që edhe pse janë të sakta, nga njëherë refuzohen, nuk pranohen. Për shembull, një hadithet cilat ka në tekstin e tyre i thonë ka në kara, ka diçka, do një çështje që refuzohet nuk pranohet, apo ka shudhuz, do në është hadith që ka llogaritë si hadith shadh, pra që është i izolum, që nuk është transmetuar në shumicën e librave të hadithit e kështu me radhë. Prandaj, edhe pse shehu ka këtë mendimi dietarë të tjerë është më i saktë, që qëllimi i autorit ka qenë pra kjo, që hadithi cili është obligim të besohet në të, pra të pranohet, të besohet në çështjet për cilën na tregon ai hadith, pavarësisht po që thamë janë për çështjeve të akidës apo për çështjeve të dispozitave, të ligjeve, atëherë do të pranohet me këto dy kushte. E para, që hadithi të jetë i saktë. Edhe e dyta, që hadithi të jetë i pranuar prej ose ta pranojnë dietarët që kanë njohuri apo dije rreth shkencës të hadithit. Hadithi, siç e dim, gjithsesi fjala hadith do thotë diçka e re, po që është e kundërta e vjetrës. Për arsye se ai që fol sjell diçka të re, për këtë arsye do thotë folur të dikujt është thujt hadith. Por sa në aspektin ose kuptimin teknik, hadith do thotë çdo gjë që i atribuohet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam prej fjalëve apo do thotë prej veprave apo prej miratimeve. Kjo quhet hadith. Edhe autori po thotë se hadithet, nëse janë të sakta, pra i kanë zinxhirin, senedin e tyre të saktë, edhe dietarët e hadithit, shkencës së hadithit pranojnë ato, edhe nuk ka ndonjë në kara ndonjë gjë që detyron me refuzu tekstin e hadithit, atëherë është argument, sikur se ajeti i Kuranit për cilën ne kemi obligim ose në cilën kemi obligim me besu. Këto dy kushte i ka përmendur edhe Shehu l-Islami në librin e tij El Akide El Uasitije, ai thotë: "Wa man lam yukir bima jaa bihi ar-rasulu hatta ya'lamuhu bi'aqlihi faqad ashbaha alladhina qala Allahu anhum kullan nu'minu hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu." Thotë kushdo që nuk e pranon, edhe nuk e miraton atë me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, derisa ta kuptoj ato me mendjen e tina, po ka këse njerëz që thonë na nuk i pranojnë hadithet e pejgamberit, derisa mendja jon, logjika jon, intelekti jon e pranon ato, pavarësisht është hadithi sakt apo jo. Thotë këta i përngjasojnë atyre që Allahu subhanahu wa taala ka përmendur surën An'am në ajetin e 124 që thotë ka prej tyre që thonë na nuk i besojmë për shpalljes të Allahu subhanahu wa taala derisa na japet edhe neve diçka, pra na shpallet edhe neve diçka e ngjashme me atë që është dhënë apo jo është shpall pejgamberëve të Allahut. Prandaj Allahu thotë Allahu din më së miri ku e vendos shpalljen e tij. Prandaj vazhdon Shehu l-Islami thotë: "Wa man salaka hadha as-sabila fa huwa fi al-haqiqati laysa mu'minan bir-rasul." Kushdo që ndjek këtë rrugë, atë në realitet ai nuk i ka besuar të dërguarit të Allahut. Llogaritë që është besimtar, që ka besuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si i dërguari i Allahut. Wa la mutalaqqiyan anhu al-akhbar fi sha'n ar-rububiyyah. Sa do nuk është për atyre që lajmet rreth çështjeve që kanë bënë me rububien e Allahut subhanahu wa taala i pranon ose i marr prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa la farqa 'indahu bayna an yukhbira ar-rasulu bi shay'in min dhalika aw lam yukhbir bihi. Sa do të ky person nuk ka dallim. A ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndonjë gjë për këtë çështje apo jo? Po ai është e barabartë kjo, si pranon fare këto hadithe. Edhe Ibn al-Qayyim Allahu mëshiroft në librin e tij e Sawa'iq al-Mursal thotë: "La khilafa bayna al-a'immati idha sahha al-hadithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun 'adamu al-'ilmi bil-qa'il bihi musawwighan li mukhalafatihi." Thotë nuk ka mospajtime mes këtyre dietarëve se nëse një hadith saktësohet, pra vërtetohet që është i saktë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e që dikush nuk ka njohuri që këto ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me pastaj të lejuar me refuzuar ose me pranuar me kundërshtuar. Po nuk i lejohet një gjë e tillë. Fa innahu dalilun mujibun lil ittiba'. Vet hadithi i saktë është argument që detyron ty
Pra ki obligim për detyrë me pasu ato. Po ashtu në Nunien Fina Ibn Qayyim thotë el ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani. Dija është, ka thënë Allahu, ka thënë i dërguari i tij dhe ka thënë sahabët. Po këta janë ata që të zotrojnë njohurinë dhe dijen. Pa për këtyre merret dija. Hadithet cilat e kem për obligim pra mi besu, ose cilat i adresohen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po në mënyra se si kanë ardhur tek ne pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndahen në dy lloje. Lloji i parë i haditheve janë hadithet që quhen mutawatir. Hadithet mutawatir janë hadithet që i transmetojnë në numër i madh i njerëzve, që zakoni apo adeti e tregon që është e pamundur që ata të dakordohen për gëny apo me trillu një hadith të tillë. Pastaj një numër paq i njerëzve se parafarsisht me atë numër i transmetojnë atë hadith. Do thotë gjenerat mas gjenerate, brez mas brezi deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E që ky hadith i mutawatir ndohet dy lloje prapë. Është ai që quhet mutawatir lafzi. Mutawatir në tekstin e tina. Pra një tekst i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një hadith është transmetuar shumë njerëzve gjenerat mas gjenerate. Për shembull, hadithi i këtij është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thënë men kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar. Kush shpif për mua, kush gënjen për mua një hadith, atëherë qëllimisht atëherë thotë le ta përgatit një ndejse zjarrit ose një ulse në zjarrin e xhenemit. Këtë hadith e kanë transmetuar 70 sahabe pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj kanë transmetuar gjithashtu numër i madh pitabienve kështu më radh. Lloji i dytë i mutawatirit është mutawatir ma'nawi, mutawatirin në kuptim. Po jo do thot në tekst. Çfarë ka kuptimin? Ose çu kuptohet ky lloj i hadithit? Kjo është kur një hadith e transmeton një numër i madh i njerëzve, që prapë thajmë është e papranueshme ose e pazakonshme që ata të dakordohen me gëny apo me shpif një hadith të tillë. Mirë po, do thot ata flasin për ngjarje ndryshme, po tekstet e haditheve janë ndryshme, por gjitha do thot janë të përbashkëta që flasin do thot për një çështje të caktuar. Pa edhe një kuptim të përbashkët. Edhe pse tekstet e haditheve janë ndryshme. Kjo është hadith mutawatir në kuptim. Për shembull, hadithet që flasin se besimtari kur të lutet do të më ngrit durt. Pra rreth kësaj çështje kanë ardhur përmi 100 hadithe. Mirë po, gjitha këto hadithe do thonë kanë ardhur në raste ndryshme ose janë transmetuar për ndodhi ose ngjarje ndryshme. Sujuti Allahu mëshiroft i ka mbledh gjitha këto hadithe në një libër tina që e quhen Fadlu Dua fi ahadithi raf'i al-yadayn fi ad-du'a. Pra është hadithi thot ose libri i cili tregon se i përmbledh gjitha hadithet që kanë fol për ngritjen e durrëve në lutje. Po ashtu janë hadithe të cilat flasin për mi fërku mestet. Po kanë ardhur shumë hadithe që do thonë ngjarje ndryshme, tekste ndryshme hadithe, mirë po gjitha flasin për këtë kuptim ose këtë çështje, këtë domethënie. Që muslimanit i lejohet mi fërku mestet. Gjatë abdesit, nuk e ka obligim gjithmonë për çdo herë sa të marr abdes mi la kont. Për këtë arsye disa dietarë këtë çështje e kanë vendosur në librat e akides. Ka se në këtë çështje kanë kundërshtuar dy grupe të humbura në Islam, që janë Khawarijët edhe Rafidhët. Po ashtu ngjajshëm me këto janë hadithet që flasin për haudhin, për burimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në botën tjetër, në ditën e Kiametit. Ose hadithet që flasin për zbritjen e Mesihut Isa alayhis salam. Po kanë ardhur hadithe shumëta që flasin për këtë ngjarje, secila do thotë të përshkruan me një detaj ose përshkruan me një formë tjetër, mirë po gjitha do thotë mundu më thonë që janë hadithe mutawatire nga se flasin për një ngjarje të caktuar, pra që Isa alayhis salam ka më zbrit. Apo që Imam Mehdiu ka më ardhur, dhe këto janë hadithe mutawatire, mirë po janë mutawatire
do thot në kuptim, jo në tekst. Në mutawatir në kuptim, jo në tekst. Edhe ka libra të shumtë dietarëve që kanë shkruar rreth haditheve mutawatir. Lloji i dytë i haditheve janë ato që quhen ahad. Pra ahad, që thot një dietar i njohur Ibn Gjuma, Allah më shëroft, thot është ahad është khabaru al-wahidi kullu ma lam yantahi ila at-tawatur. Ahad janë hadithet që i transmetojnë një pjesë ose një numër i njerëzve mirë, po që nuk e kanë arrit nivelin e hadithit mutawatir. Po s'kanë arrit mu cilësu si hadithe mutawatir. E disa bi grupeve të humbura, që shkëna me marrë inshallah më poshtë, thonë që hadithet ahad neve në adhojnë vetëm mendim, jo dije edhe bindje. E hadithet e ahad pastaj ndohen në dy lloje. Po një lloj janë ato që quhen mustafid. Mustafid janë hadithet ahad, mirë po që do thotë janë përhap në mesin e njerëzve, janë shpërnda, po janë të njohura në mesin e njerëzve. Kështu që mustafid, çka quhen hadith mustafid? Hadith mustafid është ai që transmetuesit e tij janë 3 më shumë. Pra nëse janë 3 transmetues më shumë që transmetojnë hadithin, mirë po nuk ka arrit në numrin e hadithit mutawatir, kjo quhet mustafid. Kurse hadithet që nuk janë mustafid, janë hadithet që transmeton 1, 2 apo 3 transmetues. Pra nëse janë përmi 3, është mustafid. Nëse janë më pak, 1, 2 apo 3, kjo nuk quhet mustafid. Kjo pra nuk është mustafid, mirë po, quhet hadith, do thonë me emra tjere. Nuk po zgjerohem shumë në këtë lloj të hadithe, se pastaj do thotë na dalin shumë, do thotë zgjatet shumë tema. Vetëm këto më kryesore që janë që kanë të bëjnë me temën për cilën po flas. Pra kur e kemi për obligim i pranu hadithet prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që na kanë ardhur ose që janë përcjell që flasin rreth emrave të cilësive të Allahut. Prandaj ky dietari Ibn Gjuma thotë wa akthar al-ahadith al-mudawwanati wal-masmu'ati min hadha al-qism. Shumica haditheve që janë dëgjuar edhe janë përcjell gjenerat mas gjenerate edhe janë shkruar në për libra janë të këtij lloji, pra mustafid. E kemi edhe një shprehje tjetër ose një lloj tjetër haditheve që quhet mashhur, që është i ngjashëm me këto mustafid. Mashhur është hadithi që është i famshëm, që u bë i njohur në mesin e njerëzve. Prandaj ky mashhuri në disa aspekte mund të më thonë që është vetë hadithi mustafid. Prandaj dietarët kur e kanë definuar këtë hadithin mashhur, ka thonë është hadithi që ka ardhur për shembull prej 3 rrugëve e më shumë. Mirë po nuk e ka arrit hadithin mutawatir. Kështu që hadithi mashhur varësisht vendit të zinxhirit hadithit për nga është bë i njohur ose i famshëm, ndahet në 2 lloje. Ka mundësi do thotë që kjo fama ose që hadithi është i njohur në mesin e njerëzit, në mesin e njerëzve, të jetë prej fillimit të tekstit hadithit deri në fund. Në këtë kuptim pra hynte lloji i parë i hadithit ahad që ka mustafidhi. Po hynte çaj lloj. Nga se që thama është 3 më shumë. Kurse nëse do thotë që kjo njohuria ose fama e hadithit ka ndodhur në një pjesë të tekstit hadithit, në një pjesë të zinxhirit hadithit, jo deri në fund, por vetëm për një gjenerate, jo prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë kjo do thotë është lloji tjetër i mashhurit. Hadithi ngjajr ose si shembull për këtë hadith është hadithi innamal a'malu binniyat. Vërtet veprat janë sipas niyetës. Po këtë hadith për pejgamberin sa më transmeton vetëm Umeri. Prej Umerit ne transmetues tjetër për atin tjetër. Po në 3 gjeneratat e para janë kon vetëm kanë. Pastaj është bëj i njohur në mesin e njerëzve, u bë i famshëm ky hadith. Kështu që sipas sajna po kuptojnë se ka mundësi që hadithi do thotë me pas vetëm një transmetues në zinxhirin e tij. Pastaj sa i përket famës të hadithit mashhur, po të njohur, do thonë kur i referohemi apo i kthehemi njerëzve ai ndohen 3 lloje.
Po është hadithi që është i njohur tek muhadithin dhe dietarët e hadithit edhe tek njerëzit. Pra edhe në kuptimin ose terminologjinë e shkencës hadithit është më shhur, po edhe te njerëzit është i njohur. E nganjëherë është i njohur vetëm tek muhadithunët, kjo është lloji i dytë. Vetëm te shkencëtarët e hadithit. Njerëz nuk kanë një për atë hadith ose kanë një shumë pak. E nganjëherë hadithi është më shhur i njohur në mesin e njerëzve, mirëpo jo tek dietarët e shkencës hadithit. Prandaj ky hadith nuk ka bazë fare në shkencën e hadithit, edhe nuk është i pranueshëm. Po dietarët e hadithit nuk e pranojnë ato. Sidoqoftë, nëse hadithi është mutawatir, atëherë hadithi është hujja, është argument me ijma'un konsensusin e gjithë dietarëve. Ndërsa nëse hadithi është ahad, pra i llojit dytë, ato 9 lloje që i përmenum, atëherë dietarët e ehlusunetit e pranojnë këtë hadith. Nëse hadithi është i saktë, edhe do thotë që është shkencëtarët ose dietarët e hadithit e pranojnë ato. Qysh ka thonë Sheikhul Islami, "Wa yu'minuna bil ahadithi sihah." Ehlusuneti besojnë haditheve që janë sakta, që janë sahihe, që janë autentike. Për haditheve që janë mutawatira, që flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, qysh i sjell autori më poshtë, është për shembull hadithi i zbritjes të Allahut subhanahu wa taala në qiellin e dunjas, në pjesën e tretë natës. Këtë hadith e transmetojnë më shumë se 28 sahabi prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka për këtyre sahabive që është për atyre që ka pranu islamin në fillim. Po në fillim, kur ka arë pejgamberi, po për sahabive të maqëm. Ka për tyre që e ka transmetu këtë hadith, mirë po ka hy në islam më vonë. Prandaj më i njohur në këtë aspekt është hadithi e Abu Hurairës, e si që dim e Abu Huraira, pra ka hy në islam në vitin e çlirimit të Khajberit. Pra në vitin e 6 hijretit vonë. Mirë po me gjitha të transmeton. Mirë po këtë hadith të transmetojnë edhe sahabët cilët kanë hyrë në fillim në islam. Prandaj çfarë na tregon kjo? Kjo na tregon se pejgamberi sa këtë hadith ja ka përsëll sahabëve dhe ja ka treguar sahabëve në shumë neje, në shumë mezhlise. Edhe do thot në tubime ndryshme, në raste ndryshme. Kurse soi për këtë, pra që është haditheve ahad me ato dy llojet e tyre, atëherë pra pavarësisht është hadithi mustafid, që i transmetojnë 3 më shumë se 3, apo është i lloji i dytë, që do thotë quhen si hadithe ahad, pra që janë pin 1, 2 apo 3, parim edhe rregull të ehlusunetit në gjitha këto hadithe është që nëse zinxhiri i hadithit saktësohet, pra është i saktë, edhe dietarët që kanë njohuri, dietarët cilët kanë dije rreth shkencës të hadithit e pranojnë ato, atëherë ne kemi për obligim me besu ato. E kemi për obligim me besu hadithin edhe me besu çështjen për cilën po na tregon ai hadith. E kemi për obligim me besu atë mesele pavarësisht çfarë është në akide apo në dispozita me besu ato. Kush janë ata që i quhen ahlul ma'rifa, që po thot autori, ata që kanë njohuri, që kanë dije. Po ata që kanë dije rreth hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po dietarët e hadithit, ata cilët i njohin gjendjen ose këtë hadithet që kanë ardhur që flasin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ata cilët i kanë perfekcionu fjalët edhe veprat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por që vazhdimisht kanë punu edhe kanë kushtuar rëndësi, do thot haditheve, fjalëve, veprave dhe miratimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj besimtari nuk dohet që në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të marrë në konsiderat fjalët e tjerëve, që nuk janë prej dietarëve të shkencës të hadithit, po fjalët e atyre që janë pimu të kelimunve, pra që e bazojnë akidën e tyre në shkencën e kelamit edhe për tjerëve. Nga se në çdo dije, në çdo njohuri, në çdo shkencë, do t'ju kthesh specialistëve, pra atyre që janë të veçantë dhe që janë marrë me atë shkencë. Prandaj këto hadithe për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na dhojnë neve dije. Po edhe të këta dietarët e hadithit, pra që kanë njohuri për hadithet edhe fjalë që janë transmetuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra i din këto hadithe në detaje, i din këto hadithe në hollësira. Këto hadithe pavarësisht a janë mutawatir apo janë ahad, me gjitha ato lloje që i shpjegum, te këta dietar, do të thonë këto hadithe na dhojnë dije, na dhojnë bindje,
na dhajnë besim e etikad edhe punë me ato hadith. Po për këtyre hadithe i përfitojnë to, pra që do të mi besu, do të me pranu dijen ose me bazu dijen në cilën na mësojnë këto hadithe, dijen tonë rreth Allahut edhe rreth cilësive dhe emrave të Allahut subhanahu taala, po me pas etikad mi besu bind shumë ato, edhe me punu me këto hadithe. Nga se dietarët e hadithet e kanë një të kuptuar të veçantë sa i përket haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra dallojnë për këtë njerëzve tjerë. Ashtu që është dallon ai i cili, për shembull, në kohët e kaluara që përmendën dietarët ka pas një ori për monedhat. Po monedhat siç e dim përpara kanë qenë prej aret apo prej argjendi. Mirë, po nëse njeriu nuk ka pas një ori, ka mujt dikush që një monedhë që nuk është kvalitet mi ashit si monedhë që është e kualitetit lartë. Apo një monedhë që është fallë skret, nuk është as argjend as are, ja ka shit si monedhë të argjendit apo të arit. Mirë, po dietarët e hadithit pra njohin hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ashtu siç i ka njohur këta, do thonë dietarët ose këta që kanë pas një uri edhe dije rreth monedhave. Po momentin që kanë pa monedhën, ende pa testu e kanë ditë është origjinal apo është fals. Ashtu edhe dietarët e hadithit, në momentin që dikush ja ka treguar hadithin me zinxhir ose pa zinxhir, e ka ditë është hadith sahih apo hadith dhaif. Prandaj disa prej njerëzve i kanë testu dietarët e hadithit në këtë aspekt. Edhe kanë pa që vërtet ashtu, do thonë çu thuhet për ta, kjo është e saktë dhe e vërteta. Çu ka ndodhur me kohën e Buzoras, e Hatim, edhe tjerëve, do thonë për dietarëve. Edhe mbasi i kanë testu, ai që i ka pyetur rreth haditheve të pejgamberit ka thonë dëshmoj se vërtet kjo dia rreth haditheve është një lloj inspirimi prej Allahut. Ta që ja ka dhënë dietarëve të hadithit, pa muhadithunëve. Një dietar i njëri hadithe që është El-Amesh ka thonë kana Ibrahimu an-Nakhai sayrafiyan fil hadith. Ibrahim an-Nakhai ka qenë sayrafi. Sayrafi është pra që den pra ka një uri dhe den mi dallu monedhat që janë falsa dhe që janë origjinal. Mirë, pa ai thotë ka qenë sayrafi në hadith. Thot kuntu asma'u min ar-rijali fa'aridu alayhi ma sami'tuhu. Të çdo sa që i kum një për njerëzve që i kanë transmetuar pi haditheve të pejgamberit, thotë ja kum tregu atina. Edhe më herë më ka tregu cili është hadith sahih, cili është dhaif. Po ashtu el Auza'i, Allahu më shëroft, thotë kunna nasma'u al-haditha fa na'riduhu ala ashabina kama na'ridu dirhama az-za'ifa ala as-sayarif. Thotë hadithet që i dëgjonim për njerëzve, thotë ja shfaqnim hoxhallarëve tonë, dietarëve tonë. Thotë ashtu qysh to monedhat, cilat nuk janë, pra që janë fallë, që nuk janë origjinal, i dërgojnë atë që këta që janë sajrefi ose sajarif. Thotë fa ma arafu akhadna wa ma ankaru tarakna. Prandaj ato hadithe që ata i kanë njohur, që janë hadithe të sakta pejgamberit, thotë na i kena pranuar. Se kena ditë që ata do thotë janë specialistë këtë shkencë. Ato që ata i kanë mohu, thotë na i kena refuzuar. Ngjashëm me këto fjalë është transmetuar edhe prej Imam Ahmedit edhe tjerë me Allahu i mëshiroft. Si do qovë do thotë, na do të me ditë se çka është hadithi sahih. Po folim pak sonte edhe rreth shkencës hadithit, se nuk na ka ofert me folën në dersët tona për shkencën hadith. Hadith sahih quhet hadithi i cili i përmbush 5 kushte. Dietar thonë ma naqalahu al-adlu. Hadith sahih është ai i cili e transmeton një transmetues i besueshëm, që është adel, i drejtë dhe i besueshëm. Ad-dabitu, i cili do thotë është i ka perfeksionuar ose i ka përkry transmetimin e haditheve. Po pavarësisht ai transmeton ato pi memorjes tina, pi zemrës apo pi librat e tij. Do thotë ka dopt, ka perfeksionizëm këtë çështje. Nuk gabon asnjëherë. An mithlihi, thotë pra kanë dy kushte, me kon i drejtë edhe me pas në dopt. An mithlihi thotë transmeton prej një transmetuesi ngjashëm me to. Illa muntaha deri te pejgamberi sa. Kjo është kushti i tretë. Pra që me pas zinxhiri i hadithit jetë
do thot me pas ittisal, të jetë i lidhur prej këtij transmetuesi deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A këtë, do thot, cilësitë e transmetuesve të jenë këto. Pa me pas besnikëri, edhe me pas dopt, do thot me pas perfeksionizëm këtë çështje. Min ghairi shududhin, pa pas shudud. Shudud është, do thot, një lloj një çështje kur një hadith, pra kjo është, do thot, mesela më e gjerë, mirë po, kur hadithi do thot nuk pranohet prej shumicës dietarëve të hadithit, edhe pse zinxhirin e ka të saktë, çështë sa më lart. Ky hadith cilësohet si shat, pra si i izolum. Ka ardhur në një libër apo në dy libra jo më shumë. Edhe mos me pas ille, kjo kushti 5, pra mos me pas smundje, cilën e njohin dietarët e hadithit çështë sa më lart, është si lloj inspirimi prej Allahut subhanahu wa taala, kur ata momente që dëgjojnë zinxhirin e hadithit ose tekstin, e dinë a ka hadithi smundje apo jo. Edhe të thot, nëse ka smundje e refuzojnë edhe nuk e pranojnë. Këto janë hadithet sahija që ne, çfarë autorë kemi për obligim mi besu, nëse flasim për emrat e cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Pra sahih, hadithin me këto kushte është hadith sahih li ghairihi, sahih li dhati, sahih në veten e tij. Lloji i dytë i sahih është sahih li ghairihi, hadithi që është i sakt ose autentik, duke u bazuar në hadithe tjera të sakta. Pra njëri prej këtyre kushteve nuk e ka të plot. Mirë po kanë hadithe tjera të sakta, rrugë tjera që i plotësojnë këto kushte dhe e bajnë ato sahih, pa autentik li ghairihi. Për këto hadithe kemi për obligim mi besu. Kur flasim për emrat e cilësitë të Allahut. Për këtij kushte që ka vendosur Sheikhul Islami, pe kuptohen se këto përjashtohen hadithe që janë hasane. Hadithet cilat janë të mira, po që nuk e kanë arrit autenticitetin sigur se hadithet sahihe. Çka është hadithi hasan? Hadithi hasan është hadithi që është thot Khatabi, Allahu mëshiroft, el hasanu ma urifa makhrajuhu washtuhira rijaluhu. Hadithi hasan është hadithi që dihet burimi i tij. Pra dihen librat që transmetojnë, edhe transmetuesit e tina janë të njohur. Wa alayhi madaru al-hadith, rreth këtij hadithi transmetohen edhe hadithe tjera. Wa yaqbaluhu aktharu ulama, dhe shumica e dietarëve të hadithit pra e pranojnë. Wasta'maluhu 'amatu al-fuqaha. Kurse pjesa dërmuese e fuqahave, dietarëve të fikut punojnë me to. Pastaj Ibn Salah, Allah më shëroft, thot hadithi ka dy lloje. Wa huwa qisman, dy lloje. Hadithi hasan. Ahaduhuma e para thot ma la yakhlu isnaduhu min masturin lam tatahaqqaq ahliyatuhu. Lloji i parë i hadithit hasan është ai i cili isnadi i tij, pra zinxhiri i këtij hadithit nuk përbën, ose në vërtet në isnadin e tij ka ndonjë transmetues që është i panjohur. Cilën? Për hadithin hasana? Po hadithi hasan është hadithi që është i njohur burimi i tij, librat ku transmetohen, edhe janë të famshëm apo të njohur transmetuesit e tij. Edhe rreth tij do thot vërtetën hadithe të tjera që janë transmetuar, do thot hasan, edhe që tregojnë, do thot që është hadith hasan. Edhe pranojnë shumica e dietarëve të hadithit, kurse pjesa dërmuese e fuqahave punojnë me to. Edhe kjo është dy lloje. E para po thotim në sunnah është ma la yakhlu isnaduhu min masturin lam tatahaqqaq ahliyatuhu. Thotë që në zinxhirin e tij mos të ketë transmetues që është mestur. Mestur është transmetues që nuk njihet te dietarët e hadithit. Do as nuk dihet kush është ai, pra nuk dihet pikajt është ose do thotë nuk dihet biografia e tij, apo është mestur që dietarët nuk kanë folë për ta. Nuk kanë folë për ta, është i besueshëm apo nuk është i besueshëm. Kjo e para është mestur ulain, i thonë, ose mejhul ulain, do të thonë që është i panjohur e kështu me radhë. Gjithashtu thotë walaysa mughaffalan kathira al-khata, dhe nuk është i shkujdesur që gëbon shumë gabime gjatë transmetimit të hadithit. Pra mos të ketë kësi persona në zinxhirin e hadithit. Pa që i pari të jetë mestur, nuk dihet kush është. Lam tatahaqqaq ahliyatuhu, që nuk njihet te dietarët a është kompetent për me transmetuar hadithin. Edhe mos tjetë, po mos ka zinxhirin e tij dikush i cili është i shkujdesur në transmetimin e haditheve dhe bën shumë gabime. Wala dhahara minhu sababun mufassiq, edhe nuk mos ka në zinxhirin e tij
transmetues që ka bën ndonjë mëkat ose ka ndonjë arsye që ata më shpall fasik. Fasik është ai i cili bën një mëkat të madh, haptazi, pra në publik, ose bën një mëkat vogël të vazhdueshëm. Thot wa yakunu matnu al-hadithi ma'rufan. Gjithashtu kusht tjetër është që teksti i hadithit të jetë i njohur. Bi riwayati mithlihi, me transmetimin, pra transmetues këtij hadith ose ky transmetues ta transmeton këtë hadith për njerëz të ngjashëm me to. Pra ata që i transmeton për ti mos të kenë këto cilësi. Au nahwi ose të jenë përafër ngjashëm me to, min wajhin akhar, me një rrugë tjetër transmetimit. Kjo pra është lloji i parë i hadithit hasan. E thani thot i dyti an yakuna rawihi mashhuran bi sidqi wal amana. Kjo është një shkallë më të lartë të hadithit hasan. Thot që transmetuesi i tij ose transmetuesi i tij të jenë njohur me sinqeritet, me vërtetësi dhe me amanat. Po të jenë besnik. Wa lam yablugh darajat as-sahih li qusurihi fi al-hifdh wal-itqan. Atë pse ky hadith hasan nuk e ka arrit nivelin ose shkallën e hadithit sahih, për arsye se thot ndonjë prej transmetuesve të këtij hadithi nuk e ka arrit shkallën e sahihit për shkak që ka mangësi në memorizimin e haditheve ose në perfeksionimin e tyre. Për këtë arsye ka rënë në nivel më të vogël, që është hasan, mirë po nuk ka rënë daif. Daif është ato tmeta që i përmenëm më lart. Wa huwa murtafi'un an hali man yu'addu tafarruduhu munkaran. Edhe ky transmetues të këtij hadithi hasan thot do të jeni shkallë më të lartë se sa shkalla e atyre cilët nëse veçohen me transmetimin e një hadithi, por vetëm ai e transmeton, atë hadithi i tij në llogaritet munkar, por refuzohet dhe nuk pranohet. Po kjo është hadithi hasan. Të shumica e dietarëve hadithi hasan pra nuk pranohet në pohimin e emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Hadithi hasan nuk pranohet. Për arsye se hadithi hasan është një hadith që nuk ka pajtueshmëri mes dietarëve rreth saktësisë tij. Pa që është hadith që gjykojnë për to që është hadith hasan i mirë. Disa vlerësojnë si hadith hasan, disa tjerë jo. Pra hadithi hasan zakonisht ka khilaf mes dietarëve. Mirë po, nëse është hadithi hasan e përfshin një cilësi prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala, që dietarët e shkencës së hadithit e kanë pranuar, po duke u bazuar në hadithe tjera, atëherë ai e merr gjykimin apo vlerësimin e haditheve të sakta. Kjo vetëm nga aspekti i pranimit të cilësisë apo atributit që e përfshin ai hadith. Po do të më kuptoj që kjo është vetëm nga aspekti i cilësisë apo atributit që e përfshin ai hadith. Për shembull, janë hadithet hasane që flasin për lartësimin e Allahut subhanahu wa taala. Janë hadithet hasane që flasin për istiwan, ngritjen e Allahut mbi arsh. Pse do thot dietarët e hadithit i pranojnë to hadithe hasane? Për arsye se origjina e këtyre haditheve është pohuar, pra në hadithe tjera të sakta, për cilat nuk ka kurrë dyshim. Pra janë hadithe të sakta, por përderisa baza e këtyre haditheve është e saktë, atëherë nuk ka të keqe që të transmetohen hadithe të hasane që flasin atë kuptim ose për atë cilësi, për me përforcuar edhe më shumë çat bazë, me përforcuar edhe më shumë, do thotë çat origjinë. Mirë po nëse hadithi është daif, pra ka dobësi, është hadith daif. Pra që transmetuesi është veçu mesin e transmetuesve me një shprehje apo me një fjalë që është e dobët. Atëherë me këtë hadith nuk pohohet në një cilësi e Allahut subhanahu wa taala. Pra ka cilësi që flasin po atribute për cilat dietarët kanë mospajtime. Pse kanë mospajtime? Pa do të pohohen për Allahun apo jo, nga se do thotë në origjinë ata kanë mospajtime a është i sakt zinxhiri i hadithit apo jo. Për shembull, hadithi i cili përmend edhe pohon dorën e majtë të Allahut subhanahu wa taala. Ky hadith transmetohet në Sahihin e Muslimit. Prej Ibn Umerit radhiyallahu anhuma, i cili thot qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Yatwi Allahu as-samawati yawm al-qiyamah." Allahu subhanahu wa taala do t'i palos
këtë qiejt në ditën e Kiametit. Thumma ya'khudhuhunna bi yadihi al-yumna, pastaj I kap me dorën e tij djathtë. Thumma yaqulu ana al-maliku, ayna al-jabbarun, ayna al-mutakabbirun. Pastaj Allah do thotë unë jam mbreti, unë jam sunduesi. Ku janë diktatorët, ku janë tiranët, ku janë ata arrogantët edhe mendjemdhaj. Pastaj thotë thumma yatwi al-aradhina bi shimalihi. Pastaj Allahu I palos thot 7 tokat me të majtën e tij. Thumma yaqulu ana al-maliku ayna al-jabbarun ayna al-mutakabbirun. Pastaj prap thot unë jam mbreti, ku janë mendjemdhajt, ku janë tiranë, ku janë diktatorët e kështu me radhë. Por kjo hadith e transmeton muslimi kur flet rreth fjalët e Allahut subhanahu wa taala, ku thotë ma qadarullahu haqqa qadrihi. Ata nuk e kanë vlerësuar Allahun subhanahu wa taala ashtu siç e meriton ai kështu me radhë. Pra dietarët kanë mos pajtime rreth saksisë që saj fjalës së kartë së ai muslimi, saj shprehjes. Pra që Allahu I kap tokat me dorën e tij të majtë. Po këtë hadithi është I sakt. Mirë po vesh që kjo fjalë me dorën e tij të majtë është e saktë apo jo? Apo hohet apo jo për Allahun subhanahu wa taala? Apo hohet se hadithi I sakt për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam apo jo? Ata që kanë thonë është e saktë, e kanë pohuar që Allah subhanahu wa taala ka dorën e majtë. Ata që kanë thonë jo, që kjo shtesa është shadh. Po është që thon shtesë ose pjesë e hadithit që do thotë është e izoluar, po ka ardhur vetëm te sa I muslimin, do thotë në hadith në libra të tjerë nuk u transmetu ose u transmetu shumë pak. Prandaj këta dietarë nuk e pohojnë këtë cilësi për Allahun subhanahu wa taala. Ndërsa kemi edhe hadithin tjetër si shembull për këtë, që është hadithi I surës, pamjes të Allahut subhanahu wa taala. A ka Allahu pamje, imazh apo jo? Këto por hadithi është që transmetohet Buhari dhe Muslim, prej Buharës që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë khalaqallahu Adama ala suratihi. Allah ka kriju Ademin në pamjen e tij, në imazhin e tij. Ibn Khuzaime, që është dietarë më të mëdhenj të hadithit, ka thënë hadithi është I dobët. Mirë, po në këtë rast Ibn Khuzaime ka gabuar. Edhe pse ka thënë hadithi është I dobët, që ky mendim I Ibn Khuzaimës është I izoluar, se këto ka thënë vetëm Ibn Khuzaimi, askush tjetër për dietarë. Ton hadithi është I sakt, sahih edhe ka saksuar se kanë vlerësuar si sakt dietarët më të tjerë të hadithit, që është Imam Ahmedi, Ali ibn al-Medini, Ishaq ibn Rahuja edhe të tjerë shumë. Edhe dietarët që kanë njohuri rreth shkencës hadithit e kanë pranuar këtë hadith, pra e kanë pranuar kuptimin që e kanë punuar atë për cilën aludon edhe na tregon ky hadith. Për shembull, Sheikhul Islam Ibn Taymija e ka përmend këto, edhe ka folur rreth këtij hadithi, edhe I ka kundërpërgjigj, do thotë Ibn Khuzaimës, rreth kësaj çështje. Po edhe dietarët e mëhershëm kanë folur për këtë çështje. Prandaj Imam Ahmedit, Allahu mëshirofti, është thënë: Inna fulani yaqulu fi hadithi Rasulillahi inna Allah khalaqa Adama ala suratihi ay ala surati ar-rajul. Të disa këtë hadith interpretojnë dhe thonë që kur ka thënë pejgamberi që Allah ka kriju Ademin në pamjen e tij, në imazhin e tij, për qëllim e ka në imazhin e tij të hënë të Ademit, jo të Allahut. Atëherë Imam Ahmedi u nervozua, ka thonë hadha kadhib, kjo është rran, shpifje për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wa ayu suratin li Adem qabla an yukhlaq. Sa çfarë sure, çfarë imazhi ka pas Ademi para se mu kriju. Hadha qawlu al-Jahmiyya. Sa kështu këtë hadith e interpreton këtë mënyrë Jahmit, jo ahli sunnet. Prandaj ky hadith ka qenë hadith si pikë ndarëse mes sunive, ehlu sunetit edhe Jahmive. Pa ata kanë interpretuar këtë mirë. Mirë po Ibn Khuzaime e ka mohu ose ka refuzuar saksinë e këtij hadithi në librin e tij Kitabut Tauhid, që ka pra libri I cili flet rreth tauhidit të emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Mirë po këtë dietarë të ehlu sunetit kanë ijma, kanë konsensus që Ibn Khuzaime këtë çështje ka gabuar. Prandaj Dhahabiu në librin e tij në Siyar Alam an-Nubala ka thënë zalla Ibn Khuzaimah fi hadithi sura, ghafara Allahu lahu. Ibn Khuzaimah në rreth hadithit që flet për pamjen ose imazhin, thot ka gabu, edhe ka lejthit, thot Allahu ja falt. Për që Sheikhul Islami e ka një kundërpërgjigje ndaj razit. Edhe pse kjo do të libri I Sheikhul Islamit ende është si dërshkrim, s'është botu. Mirë po disa dietarë kanë përcjell edhe kanë cituar në librat e tyre, edhe I ka shkruar aty për mbi 100 faqe
si kundërpërgjigje ndaj Ibn Khuzejmës që e ka vlerësuar këtë hadith si daif. Për 100 faqe dhe ka fol, do të thonë rreth saksisë të hadithit, edhe saksisë të kuptimit apo cilësisë që e përmban ky hadith ose që aludon këtë hadith. Pra që kemi obligim me besu edhe me pohu ato që na tregon ky hadith. Prandaj kur po thotë Sheikhul Islami këtu, wa ma wasafa bihi rabbahu min al-ahadith as-sihah allati tatalaqaha ahlu al-ma'rifati bil qabul wajib al-iman biha. Ato cilësi me cilat pejgamberi sa më ka atribuar Allahun, pra ka përshkruar Allahun subhanahu wa taala për haditheve të sakta që i kanë pranuar dietarët e hadithit, është pra i kanë marrë si i kanë pranuar si të sakta, thotë është obligim të besohet. Këto edhe pse Sheikhul Islami po i përmend vetëm cilësitë, këtu padyshim hin edhe emrat. Po çish është obligim mi besu ajete të cilat flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, është obligim mi besu edhe hadithet e sakta që flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu edhe emrat për cilat flasin ajetet e Allahut subhanahu wa taala, është obligim mi besu edhe emrat të cilat kanë ardhur në hadithe, mirë po që nuk janë transmetuar në ajete në Kur'an. Ka emra që janë përmend në hadithe, po nuk janë përmend në Kur'an. Për shembull, emra është Eshafi, shërusi. Kjo nuk përmendet në Kur'an, mirë po është në hadithën e pejgamberit, në hadithën e Aishës, ku tregon se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka bë rukja, ka thënë Allahumma rabban nas adhhib al-bas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqam. Ono Allah, Zoti i njerëzve, largoja dhimbjen, largoja të keqen që ka godit, edhe shëroje se ti je shëruesi. E nuk ka shërim tjetër përveç teje, edhe jepi shërim pas cilit nuk pason ose nuk vijon smundje. Po ashtu për shembull emri Allahut Ar-Rabb. Emri Allahut Ar-Rabb në Kur'an ka ardhur gjithmonë i adresuar në fjalë tjetër. Për shembull Rabbul Alamin, Zoti i botë. Mirë po vetëm Ar-Rabb nuk e osim kërkon në Kur'an. Mirë po ka në hadithet e pejgamberit. Ka thënë wa amma ar-ruku fa'azzimu fihi ar-Rabb. Sa i përket rukus, madhroni Zotin. Pa më thonë subhan rabbiyal azim. Po ashtu kur ka fol për miswakun, pejgamberi sa ka thonë matharatun lil fam, mardatun lir rabb. Miswaku është pastrim për gojen edhe kënaq Zotin. E kështu më radh do thotë çdo emër që shkëna me pa inshallah në VM ose do thonë gjatë shpjegimit të librit, ka emra që nuk janë përmend në Kur'an, mirë po janë përmend hadithet e pejgamberit, kështu që e kemi për obligim i besu ato. Si për cilësi, si për emra që janë përmend hadithet sakta për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nga se fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga aspekti i lajmeve e kemi obligim i besu ngjashëm çështë sa më lart sikur se kur i besojmë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga aspekti i dispozitave. Po jo që është mendojnë disa prej grupeve devijume që vetëm hadithet që flasin për dispozita, për ligje do të mi pranu. Këto që flasin për akide nuk do të pranu. Prandaj, kjo është rruga e Ahlus Sunnetit. Kurse tjerë cilët e kanë kundërshtuar Ahlus Sunnetin në këtë rrugë, ata janë ndonë në dy rrugë kryesore. Po të partë janë Mu'tazilit dhe Jahmit, cilët kanë thonë se çështjet e akides nuk merren fare prej Sunetit. Pra çështjet e akides merren vetëm prej Kuranit, edhe prej haditheve që janë mutawatira në tekst, që e përmendëm më lart. Kjo është arsyeja pse do thotë i shpjegum të llojet hadithe. Ka vetëm ajetet edhe hadithet që janë mutawatira lafdhi, do të thonë janë mutawatira në tekstin e tyre. Vetëm prej këtyre do të mi pranu çështjet që flasin për akiden, për besimin. Pse? Nga se thonë hadithe tjera që janë, do thotë në hadithën mutawatir, lafdhi, janë hadithe që nuk na dhojnë bindje. Po thjesht që është më lart, thonë na dhojnë vetëm na dhojnë një opinion, një mendim. Mirë po jo bindje, nuk na dhojnë besim, nuk na dhojnë akide. Kështu që çështjet e akides nuk do të merren prej haditheve që nuk na dhojnë bindje. Po kjo është pretendimi i tyre, edhe kjo është besimi i tyre në këtë çështje. Po këtë mendim e kanë pasur shtat Mu'tazilit, Jahmit, filozofët edhe grupe tjera në Islam. Grupi i dytë janë Kullabit, Esharit dhe Maturidit. Edhe tjerë që ndjekin këtë rrugë. Ata i pohojnë edhe i pranojnë hadithe që janë ahad, që nuk janë mutawatira. Pra thamë,
te grupi por, ata fare nuk i pranojnë hadithet ahad. Kurse këta i pranojnë, se hadithet sakta i pranojnë. Mirë po, thojnë, nëse hadithet ahad, kur i lexon njeriu mund të hamësoj për ngjasim mes krijesës dhe krijuesit, atëra ato ose do të mi pohu si tekst e jo kuptimin e tyre, ose do të me i shtrembru, me interpretu mënyrën se si tregon për to mendja, intelekti shëndosh. Pra kanë ata një lloj parimi që e kanë përmend këto, edhe kanë shkruar si lloj poezie, ka thonë wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu aw fawwid wa rum tanziha. Çdo tekst që njeriu kur të lexon mund të hamësoj si përngjasim mes krijuesit dhe krijesës, ose bën ta'wil ato, shtrembra dhe interpretoje, ose bën tafwid. Pranoja vetëm tekstin, jo kuptimin. Edhe në këtë mënyrë thot pastraja Allahun subhanahu wa taala. Këtë mendim e kanë e sharit të vëndshëm. Edhe mas shumë të që unë zgjeruan në këtë çështje, për e sharimet të vëndshëm janë El-Ghazali, Abu Hamid El-Ghazali, edhe Fakhruddin Ar-Razi. Këta njihen mas shumë dhe që i kanë i bë tawil, po i kanë shtrembru, ose i kanë keq interpretu hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që folin për cilësitë e Allahut. Prandaj ka thonë kullu nasin, pra çdo tekst që vjen pi Kuranit apo pi Sunetit, pavarësisht është ahad apo lloje të tjera, përveç nëse është mutawatir, awilhu bën tawil, pra nxjerrë prej kontekstit. Largoje pi kuptimit dukshëm dhe të jashtëmtim. Përmes një dëshmi ose një prove. Ka se nuk lejohet që Allah me përngjasu me krijesa. Cila është kjo dëshmi ose provë që thonë ata? Thonë është prova e mendjes. Po mendja neve na tregon edhe na vërteton që do të kë hadith po tregon përngjasim mes krijesës edhe krijuesit, prandaj do të bëhet ta'wil, pra të shtrembohet ose të keshin ndërtuar. Au fawwid, ose bën tafwid. Të dhe më thonë tafwid, këna thonë më herët, kër kemi folë, është një grup që shonë ehlu tafwid. Ehlu tafwid i thonë që e besojnë vetëm tekstin, për i Koranit apo për Sunetit, mirë po kuptimin nuk e dina. Edhe zguzojna me besu kuptimin e tina. Ja lojna Allahut. As nuk se dina që do me thonë Allah është ngrit mbi arsh, ose Allah që ndron mbi arsh, ose Allah është i lartësuar. Këto kuptime thotë na nuk i dim. Ja lojna Allahut. Prandaj këta kanë vepruar këtë mënyrë, ka thonë warum tanziha, nëse ki për qëllim që me pastru ose me lartësu Allahun për përngjasimit. Këtë mendim që e kanë thonë këta, realisht i bjen që do thotë me zhvendos ose me largu, me zhvesh hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për kuptimeve tyne. Edhe për çështjeve për cilat na tregojnë edhe argumentojnë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Madje në këtë temë kaq madhore që është tema e emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Po ka temë më madhore për besimtarin se sa mi njoft atributet dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, pas njohurimi, pas dije për Allahun subhanahu wa taala. Prandaj nëse në këtë temë nuk pranohen fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atë fjalët e kujt mi pranon? Prandaj këtu më së miri ka fol njëri prej tyre, pra për këtyre sharive që ka qenë fillim, që ka El-Juwayni, nëse na vetëm për përkthejmë fjalët e tij, nuk për lexojmë, që mos më zgjat deri shumë, thotë në një kohë kam qenë një kohë caktuar, kam qenë konfuzion për 3 çështje. Po çështjet e cilësive, çështja meselën e cilësive të Allahut, meselën e fauqiyes, pra që Allah është mbi krijesat e tij, edhe meselën e shkronja dhe zërit sa i përket Kuranit, pra që Allah ka folur me këtë Kuran me za, edhe folur te Allah subhanahu wa taala shkruhet. Thotë edhe kam qenë konfuzion mes mendimeve apo opinioneve të njerëzve që kanë folur këto çështje. Njerëzve të asoj kohën cilën thotë kam jetuar. Po disa thotë i kanë bërë ta'wil dhe i kanë bërë tahrif, pra kanë shtrembruar dhe i kanë kesh interpretuar këto cilësi. Disa të tjerë thotë i kanë pranuar këto hadithe, mirë po janë dalë aty. Po çu thon këta janë ehlut tafwid. Po s'kan besu kurrë në kuptimin dhe domethëniet e tyre, veç i kanë pranuar si saktë. Po disa të tjerë kanë pohuar dhe i kanë pranuar mirë po pa përngjasim, pa ta'wil, pa ta'til, pa i refuzu, pa tashbih, pa i përngjasu edhe pa tamthil. To kuptimi është pa i dhënë formë, pa i përngjasu. Kjo është pra akide e Ahlussunnit. Thotë kam qenë me dyshën konfuzion mes këtyre mendimeve.
Mirë po kur ju kom kthy teksteve në librin e Allahut, në Kur'an, edhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë që ato po folin në mënyrë të qartë, por nuk po luajnë asgjë të paqartë. Edhe po I tregojnë këto të vërteta edhe realitete që për emrat, për cilësitë dhe atributet e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu kur folin për lartësimin e Allahut subhanahu wa taala, po ashtu kur flasin për shkronjën edhe zërin pra si cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, të folur të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj thotë ju kum kthyte mutekelimun, pra historitë të shkencës të kelamit, që kanë qenë të vanshëm, I kum lexuar librat e tyre, edhe kum pa që ata I kanë interpretuar këto, ose kanë keq interpretuar. Për shembull thotë istiwa në Allahut, që Allah është ngritur të lasun mbi arsh, ka thonë qëllimi është që Allah I ka ngadhnjy edhe I kanë poshtë pra krijesat e tina. Ose thotë që hadithe që flasin që Allah zbret në qiellin e dunjas, ka thonë zbret urrën e Allahut. Ose ajetet e hadithe që flasin për dy durë të Allahut, kanë thonë qëllimi është për dy fuqit apo dy mirësitë të Allahut e kështu me radhë. Pastaj në fund thotë edhe pse thotë gjithmonë sari kum lexu, thotë këto interpretime kanë pas, do thotë me dyshje, kanë pas konfuzion, s'më është qetësu zemra ime. E kam pa që këto interpretime ta njollosin e ta arrsojnë zemrën. Thotë kum vazhdimisht kum gjetë ngushti në gjoksin tim. E kom pa që gjoksi im s'pi pranon ato, nuk po hapet që mi pranu këto mendime. Kështu që thotë kom jetu një kohë gjatë me dyshje, në konfuzion, edhe s'kom mujt me pranu pra se do thotë me vendose cili prej këtyre mendimeve ka më mirë, thotë zemra ime vazhdimisht të shtrotullu në për këto mendime kështu më radhë, edhe kom pas frikë thotë që me thonë kështu lirshëm me pohu për shembull lartësimin e Allahut istiwan, zbritjen e Allahut, nga se thot kom pas frikë që nëse I pohoj këto atëherë po e kufizoj Allahun, çu thonë pra dyshimet e tyre, po e kufizoj Allahun me krijesat e tij, edhe kjo tregon për ngjasim. Kurse në anën tjetër thot vazhdimisht unë kum lexu tekste që kanë ardhur pra në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe e kom pa që ato vërtet na japin shenjë edhe na tregojnë për të vërtetat e këtyre kuptimeve edhe domethënieve pra cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu thotë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po në mënyrë të qartë është prononcuar dhe ka fol, ka tregu, e ka cilësuar dhe ka përshkruar Zotin e tij me cilësi ndryshme. Po dhe kom ditë bindshëm që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në ajet e tij në mezhliset e tij kanë prezantuar edhe ata që kanë qenë dietarë, ata që kanë qenë të padijshëm. Në ajet e tij dhe mezhliset e tij thotë kanë prezantuar ata që kanë qenë të mençur, ata që nuk kanë qenë të mençur. Kanë prezantuar thotë ata që kanë qenë beduin krejt. Mirë po thotë kur nuk has në ndonjë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ai kur e ka përmendur një cilësi të Allahut subhanahu wa taala, po ndonjë atribut të Allahut subhanahu wa taala e ka interpretuar dhe ka thonë atyre që kanë qenë prezant mos e besoni kështu që ja thashëm. Po nuk pas asnjë tekst për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që flet në mënyrë të prerë në këtë mënyrë as që mund të kuptohet prej tij. Po që më janë interpretuar ato dhe ashtu që thotë çush po interpretojnë hoxhallarët ose dietarët e mi, mësuesat e mi që po mësoj për tyre. Për shembull kur istiwan thonë qëllimi I istiwas është istila, pra që Allah ka pushtuar arshin. Ose I zbritjes Allahut, pra qëllimi është zbritja urrën e tij kështu më radh. Thotë këto nuk e kam has kur që ka vepruar kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose që I ka paralajmëruar njerëz që mos mi besu ato kuptime ose domethënie që dalin për ose që nën kuptohen për fjalëve të tina, pra që flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala kështu më radh. Çish është që Allah është mbi krijesat e tij apo që Allah ka dy dorë kështu më radh. Thotë asnjë fjalë e vetme nuk është transmetuar, nuk është përcjell pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me na tregu neve që këto cilësi kanë kuptime tjera të brendshme. Që do të kuptohen edhe nuk do të pranohen pra kuptimet e dukshme ose të jashtme të tyre. Prandaj thotë kur I kum lexu këto hadithe, vazhdimisht pra kam qenë në dyshim, kam qenë në konfuzion, ka se kam has pra mendime ndryshme, mëdhëbe ndryshme të njerëzve derisa te Allahu subhanahu wa taala më ka mëshiruar, edhe më ka udhëzu, edhe thot e kam pranuar që në I dopt, pra nëse Allah nuk më udhëzon, atëherë askush nuk ka kush që mund të më udhëzoj mua, edhe thot më ka sqaruar Allahu subhanahu wa taala, pra më ka zbuluar të vërtetën rreth kësaj çështje, thotë më ka shqetësuar mendja edhe zemra ime, edhe do thotë e kam pa të vërtetën me dritën e saj. Pra, për shumë se sa mirë kë
Gjuheni ka argumentu me hadithe që janë transmetuar prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që flasin rreth cilësive apo rreth çështjeve të gajbit në përgjithësi. Edhe ka dashur me tregu njerëzve që kur i ka folë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto hadithe, atëherë për qëllim e ka pas kuptimin e tyre të jashtëm. E kjo është ajo që pohon pra ehli suneti. E kjo është një argument i mirë që ne mund ta përdorim kundër atyre që i interpretojnë ose i keq interpretojnë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gase ne e dim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i është lejuar që me vonu sqarimin prej kohës kur ka pas nevojë me sqaru. Për shembull, hadithet e cilësisë të Allahut subhanahu wa taala, nëse dikush thotë që do të në kuptohen kuptime të brendshme, ose do të kuptohen kuptime tjera, jo ato që shfaqen, jo ato që duken, nga se nëse i dëgjojnë njerëz e thjesht, njerëz të rëndom të atëherë mundën me përngjasu me cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, atëherë si ka mundësi që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ja ka shëruar këto njerëzve që kanë qenë prezantë, sahabëve të tij, edhe pse ka pas njerëz të thotë që nuk kanë qenë dietarë aty, ose më thonë që do thotë nuk lejohet me besu kështu. Prandaj kjo na tregon se çdo gjë për cilën na ka njoftuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka njoftuar dhe na ka treguar në mënyrë që me pohuna kuptimin e jashtëm. Mirë, po ç'është tham, do të më pohu ashtu që i takon madhështisë të Allahut subhanahu wa taala, dhe madhërisë tina, pa përngjasim, pa dhënie të formës e kështu me radhë. Po ne pohojmë kuptimin, domethënë jo formën, po vetëm kuptimin e këtyre haditheve që flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Jo formën e tyre. Po me këto i kundërshtojnë ehlut tahwidhin që thanë as kuptimin nuk e dina, po edhe do thotë i kundërshtojnë ata që i përngjasojnë cilësitë e Allahut me cilësitë e krijesave, nga se na nuk i dhojnë formë, na nuk e bojnë na formën, edhe nuk lejohet pra me i dhënë formë aty, mi përngjasoj me krijesat, po gjithashtu i kundërshtojnë edhe ata cilët i mohojnë krejt cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, apo hadithe që flasin në këtë temë. Nga se do thotë çish kemi thënë gjithë rregulla ose parimet e ehli suneti për ato atribute me cilat e ka cilësuar Allahu veten e tij, edhe me ato atribute me cilat e ka cilësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ajetin surën Shura, ajetin 11. Allahu thotë lejse kemi thlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Asgjë nuk i përngjason, a nuk i shëmbëllon Allahut. Mirë, po ai është shikuesi dhe dëgjuesi. Pra Allah ka mohu përngjasim, mirë, po ka mohu për veten e tij në shikim dhe dëgjim. Kështu që pra e pam që qëndrimi mu'tazilive dhe filozofëve për hadithet ahad që janë është se ata i refuzojnë tërësisht, pas nuk e pranojnë asnjë. Kurse kullabit e sharit dhe maturidit e tjerë janë ata cilët hadithet ahad i kanë pranu, mirë po gjithmonë kanë punu që ato me i keq interpretu apo me i bët të fujid, pra me largu prej kuptimit tyre tjashtë. Pra me nxerë për kontekstit e kështu më radhë. Mirë, inshallah këtu kam e të halo me folë rësoj teme, për cilat ose rëktyre fjallet e të shehul islamit, pa kina me përmend për shembull që ka edhe për tjerëve që kanë ndjek një rrugë në mes ehli sunetit edhe e sharive, që shka qenë Bejheqiu, edhe çështje tjera që ndërlidhen do thot me këtë temë. Inshallah për këto flasim në dersën e ashëm. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.